Kreu i Partisë Demokratike në mbledhjen e sotme të kryesisë së PD-s ka kërkuar që strukturat të jenë në gatishmëri dhe të përgatiten për zgjedhjet e parakoshme dhe parlamentare që sipas tij duhet të jenë në një ditë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur sot me kryesinë dhe ish-grupin parlamentar në një mbledhje e cila zgjati për më shumë se 2 orë. Mbledhja është zhvilluar në selim blu dhe janë diskutuar 5 çështje të rëndësishme. Një nga kërkesat kryesore të kreut të Partisë Demokratike ka qenë përgatitja për zgjedhjet e parakoshme. Basha i ka kërkuar të gjithë ish-deputetëve të tij të shkojnë dhe të punojnë me strukturat në të gjitha qarqet, pasi sipas tij, shumë shpejt vendi do të shkojë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe lokale, të cilat do të zhvillohen brenda një dite dhe me një qeveri tranzitore. Një pikë tjetër i diskutuar në mbledhje është gatishmëria për protesta. Para 18-torit nuk do të ketë asnjë protestë, pasi sipas Bashës do të ishte vëmendje nga vendimi i Këshillit Evropian për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Pika 3 mësohet se është ritmi i punës në terren, ku Basha ka kërkuar të punojë fort për zgjedhjet e parakoshme. Basha ka kërkuar që Partia Demokratike të thithë brenda saj sa më shumë të rinj. Paketa antikrizë është një tjetër çështje e diskutuar në mbledhjen e Partisë Demokratike. Sipas opozitës, është pikërisht kjo paketë që do të bëjë luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Pika e fundit që është diskutuar është reforma zgjedhore që shihet si pikë nisje për dialog. Ky takim vjen një ditë pas takimit të Bashës me Kolegjin e Kryetarëve, të cilëve u la detyra të qarta. Vendi është një krizë të thellë shumë palshe dhe detyra e Partisë Demokratike edhe opozitës është të angazhohet seriozisht për të qenë pranë njerëzve dhe për të hapur rrugë perspektivës europiane të Shqipërisë. Opozita ka dhënë propozimet e veta për zgjidhjen e krizës në vend, që kalon përmes zgjedhjeve të njëkohshme parlamentare dhe lokale të parakoshme, me qeveri tranzitore që garanton standarde për zgjedhjet e lira dhe të ndershme, ka shtuar Motej Basha. Pranë Partisë Demokratike do të ngrihet shtapi qendror elektoral dhe politik, shtabe që do të shtrihen në mënyrë piramidale në të gjithë vendin. Puna do të përqendrohet në planin e ofrimit të zgjidhjes për qytetarët, denoncimeve për aferat korruptive dhe kriminale të qeverisë, bashkimi i faktorëve dhe aktorëve me potencial njerëzor dhe elektoral pranë Partisë Demokratike, si dhe hapja e partisë për njerëz me integritet profesional e moral.